janë bërë 100 emisione këto 16 vjetë për Gërdecin, sepse prokuroria dhe gjykatat nuk e kanë gjykuar që këto çfarë thot zoti Matlia dhe zoti Dervishi, por dhe ato që thot zoti Mediu, të ishin gjykuar shpejt 5 vitet e para dhe të ishte mbyllur kjo çështje sepse u bën 16 vjet për një çështje politike. Sillet her pas here në media, mblidhemi her pas here dhe diskutojmë për këtë temë, për shkak të mungesës së aftësisë së shtetit shqiptar për të vendosur drejtësi. Ka pasur në shtetet tjera probleme dhe më të mëdha dhe çështje dhe më të mëdha, por shtetet gjejnë mekanizmat, gjejnë vullnetin politik, gjejnë vullnetin e prokurorëve dhe gjyqtarëve dhe i zgjidhin dhe shkarkojnë edhe akumulimin që ndodh, sepse Gërdeci në Shqipëri ka shkaktuar një akumulim dhe një tension shoqëror. Dhe ky tension shoqëror do të ishte shkarkuar përmes gjykimit. As vrasësve serial në Amerikë nuk ju shkojnë kaq. Ato hetimet, po them për ata vrasësit e aftë shumë, okay, që fshihen. Po, procesi është duke u gjykuar, tani besoj nuk është se... Kur janë 16 vjet, po? Kemi edhe një turp tjetër për shtetin dhe për ushtrin, kemi shefin e shtabit përgjithshëm, i cili është arratisur nga Shqipëria dhe kërkon mbrojtjen në një shtet tjetër. Në termat e shtetit, kjo është skandaloze që shefi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë të shkojë dhe të strehohet në një shtet tjetër dhe të kërkojë mbrojtje në një shtet tjetër. Jo, edhe një gjë që më bën përshtypje, si ka mundësi që vetëm Mediu është në akuzë, në një aferë që është kaq e madhe, pra, po themi me kaq personazhe, po si ishte mundur që vetëm ish ministri është në akuzë. Tu në Shqipëri në ato kohë është kërkuar nga zërat e medias, pra analist, gazetar, por dhe politikan, hetimi gjithanshëm. Me sa dihet,